Mi mbrëma, jemi drejt për drejt, edhe këtë javë është e diela e fundit e muajit tetor, kur ora ka ndryshuar. Jemi në kohë reale 60 minuta përpara nga ora që ishte diet. Kjo orë do të jetë deri në mars, pastaj do të mendohemi ne, do ta ndryshojmë në ver, në pranver apo jo. Pa më burkohë do të flasim gjithnjë për vllaznin ton. Nuk ka që na duhet superiora në i farë kuptimit, thjesht një urinë na duhet superioria, për shumë ne ndjekim kuksin se kemi shkodranin Armando Cungun. Kemi shumë shkodran në ekipet e tjera, për të na duhet në emrat e shkodranve, të cilët janë apo duhet jenë pa tjetër të vllaznia. Ndërkohë për unën të mëdhjetën ka pësuar një zhgënjim total, është mundur në ndeshjen e dytë të kthimit kur shpresoni të ai gol në fushën kundërshtare që flet shumë në kup. 1-3 në Astan dhe këtu është mundur 4-0. Pse ndodhi kjo? Për gjithë ato ne diskutojmë me të ftuarit tan në studio, avokat Apollon Haxhi, mi mbrëma. Mi mbrëma, mirë se gjetëm. Vllaznia është më tej se skuadri një qyteti. Aq më tepër jemi tani dhe në transmitimit drejt për drejt në digital satelit, në kanalin 66 në të gjithë botën, dhe të gjithë interesohen për vllaznin ton. Në fakt, po mendohet kaq seriozisht për këtë vllazni, apo thjesht humbet, asnjë nuk kanë përgjegjësi, bie nga kategoria, s'kam parë një analizë e tjera, mund tjetë kjo formacioni i sotëm, ku vllaznia ka barazuar në shënkoll që mund tjetë vllaznia e superiores? Lidhëm e këtë që diskutu të tjero, dhe shë thëmë që ka shumë pragmatizëm, dhe këshua realisht, menohet për të sotmen, nuk menohet për projektet e arshme, por aktualisht në këtë gjendje që jashtë vllaznia, thëmë që menohet për i këtë formacion, për i këtë ekip, në mënyrë që të kalojnë Super League. Dhe e të ashti ka justifiku këtë formacion një farë format për të dalë në Super League, sepse këtë nga 6 fitore një barazim, por në perspektivë në të ardhmen, janë disa proceset tjera që i përkasin superstrukturës klubit e shumë problemet tjera. Këtu flasim për pragmatizm, për formacionin, për ekipin, kjo është për momentin. Që ose flasim për një strategi tjetër, e cila përban, thash, që në superstrukturën e klubit, që në forma dhe organizimit, duhet jenë tjera. E kena theksu dhe vazhdojmë të theksojmë gjithë një që duhet një privatizim konkret. Pastaj, fillojnë me problemet tjera. Kjo formacion, për mëndimit tim, nuk i përgjigjet formacionit një super ligi. Se nuk ndodhë kjo, teoritisht në gjithë e pranojmë, që vllaznia duhet të shkëputet detyrimisht nga bashkia, në një farë mënyrë nga shteti, dhe përqindjen më të madhe duhet ta ketë privatizim. Pse s'ndodh? E kena theksu gjithnjë që jena përpara një shoqërie, shoqërie anonime, shoqëri aksionere për këtyre, me kapital tërësisht publik, pra kapital 100% shtetëror. Është një formë organizimit e klubit e cila ka të regu, jo vetëm të vllaznia, por edhe të klubet tjera shqiptare, që nuk arrin të ecë, nuk arrin dalin në nivellet e lartë të futbollit. Këto ekipe mund të mjetojnë, mund të ecin dhe një farë shkallet, por nuk arrin superiorin. Jo ma lakë se vjetë e pame, dranë në dy ekipet e bashkive, Lushnja dhe vllaznia. Pra, kjo formë organizimit nuk vlenë. Ashtë ba debat dhe ashtë tanë gjithë një në përrubria sportive dhe vazhdojnë theksohet që ashtë domosdoshme të kalohet një formë tjetër, të kalohet duart e një privati, një shoqërie private me aksioner, shërinësi ka, të kalohet ose një formë organizimit tjetër bashkia më rëndë, po tjetë një privat që ta marrin paketën kontrolu se të aksioneve. Ashtë domosdoshme e punë. Me sa diun, pak të me sa kam një gju, menohet që në këtë vit të fillohet procedura privatizimit, në mënyrë që kur të kalohet vitin arshëm superiore, tjetë gati procesi privatizimit. Kështu kam një gju, po dërë tash, s'po shohim gja konkrete, thash, fillohet fillimisht me mbledhjen e këshillit bashkiak i cili aprovon kalimin e shoqërisë nga privati, nga shteti tek privati. Këtu fillon fillesa, pastaj fillojnë vlerë aksionet, të fillohet procesi, dërë tash po presim. Avokat, mirë se erdhe në rubrikën e sotme. Ndërkohë një emër tjetër i njohur në Shkodër është fjala gjithnjë për inxhinierin, që është ai që trazon çdo ditë në një telefonatë drejt për drejt për problemet e këtij qyteti, Agim Gruda, mi mbrëma. Mi mbrëma, mirë se gjeta. Do kufizomi jo te bypassi, janë edhe kolegët e mi që bëjnë emisionet sociale, ekonomike, politike, ti e pothuajse i gjithanshëm, më fal. Duke qenë të inxhinier, të gjithë të prezantojnë si inxhinier, në fakt inxhinieria Për nga profesioni inxhinier, aktualisht pensionist. Pse ka që aktiv në telefonatat brënda medias shkodrane, po dhe në Tiranë dhe kudo?
Mu ngri shumë qyteti im. E kam dashur gjithmonë. E du dhe den frymën e fundit do ta du. Dikur ke qenë sportist, po jo I futbollit, ke luajtur futboll gjin? Kam luajt zakonisht ku ka Shkodran që s'ka luajt futboll. Por ju futet sporti të lëre me dorë, siç është basketbolli, voleybolli, ju jeni aktivizuar ku? Unë jam aktivizuar me tri, edhe pak kam luajt me studentin. Fati ke që unë jam aksidentu, 21 vjeç kam thyrë gjunin. Dy gjut, po një gjunin e majt. Si hyrje, Agim Grude, si mendon pikërisht e curin tashmë është një fakt I kryer. Vllaznia mas shumë vitesh është një kategori më poshtë. Ky formacioni që dje barazoi në Shënkoll, ku është shumë vështirë tani, kjo është kur kishim derbin para ca kohësh me Veleçikun në Shkodër, po jo në stadium të Reshit Rusi, është formacioni pregatitës për superiore? Pikërisht më jep shkakun për të folë për Vllaznin që nisi. Për mua vllaznia fillon që të fëmit. Përshin moshat, deri që vjen tek ekipi parë. Flasim që vllaznia ka vizitru në futbolin kombëtar. Në të gjitha moshat. Atëherë lind pyetja, pse nuk trojmë fond në futbolin superior? Ktu I lanë shumë gjana për dyshim. Mos vallë nuk ka punu fort me këto, është punu vetëm për klasifikim. Nuk ka punu në aspektin teknik, në aspektin teknik, taktik, dhe këto që I kanë artë të vllaznia, nuk kanë zjetë vëllë në vend, ose nuk janë trajtu si që duhet. Në që se më lenë, unë një parantez dhe të bëjë. Me vedi flasë, si ka mundësi, emrat pa njohtun, të shqipën në tërin të ekipi komtarë. Flasë për atë uzunin. Një emini pa njohtun, ba një bomë të laqi. Nga të morive. Pra, aj futbolist, është I përgatitur. Aq është I përgatitur sa patrion fond edhe në Kroaci. Flasim për atë Kristal Abazaj, për sri I nivelshëm të gjirokastë. Flasim për bregun. Përqendrohemi tek Shkodrani. Ja, do më qoftë ne. Përqendrohemi se kemi Shkodran bala I jashtëzakonshëm. Kemi kuptuar këtu pra këtu. Tash ti ka pe balën. Bala është antar I këtij kombëtar. Për mua bala, me siguri që kanë mendje të tjerë, për mua bala nuk është I plotësuar ashtu siç duhet. Duke krahasu me paranësit që unë kam jetu. Ai ka shumë dificit në aspektin teknik. Ai ma tepër është një futbolist potent, I sforcum. Okay. Ky është mendimi subjektiv I yti që unë të respektoj. Do kemi mas pak, prezentojmë dhe paneli në vazhdim. Kemi një emër që meret me trajnim Ardi Gjelej, trajnjer të Jubandanja Mimbrëma. Ardi, si e shikon këta e corin e futboli, duke filluar edhe tek më të rinjt, kur kemi disa akademira, por ajo që I përmbledh të gjitha në këtë futboll rajonal, është Akademia Vllaznia. Do diskutojmë pak më vonë, pikërisht në debatin me ftuarit tanë këtu në studio, këtë temë të madhe. Është kjo në kuptimin e plotë të fjalës akademi, po është thjesht një skuadër që bën qokat majtas apo djathtas. Si e shikon e curin e kësaj akademie, duke marrë shkas dhe nga humbja e radhës, po jo në rezultat, se çdo gjë mund ndodhi në futboll. Është radhë dikur Reali nga Barcelona, gati 5 gola, njifet ajo 5 gola sa gishtat e dorës. Nuk është humbja 0-4, por si thot një kolegu im I Star Plusit, kush marr përgjegjësi për këtë humbje? A jemi në shina në rrugë të drejtë që këta lojtarë do të jenë furnitor të arshëm te Vllaznia e Madhe? E vërtet, pira dhejt është, ne nuk përshohim sukses të akademia, po shohim sukses vetëm për titull kampion, po suksesi më nëjë se dhëtë me kënë për me I qulli të orë të ekipi parë, sepse nuk është sukses më nëjën me dojnë me U5-mëjt, U7-mëjt, U9-mëjt kampion, sepse Vllaznia me sot ju në ko dhe 7 vjetë që delë kampion, po sot lejtore një të quna të ekipi parë. Adhe jeta lejtore që ata po po lozin të akademia të U7-mëjt, të U9-mëjt, pa ne I morin Partizoni, pa ne I morin Loqi, pa ne I morin Qyshtri. Dhe me thonë, po shku të Vllaznia, alo, po I morin e të të mirët. Nëso, na po morim ata si nuk po lozin. Në në të I po atë Vllaznia, ko në rëfu lejtore, që unë kam respekt për ta se kam lujtë edhe futbol me gjysën për e tyne, I ko në rëfu të Vllaznia, po që e në të I po atë Vllaznis. Vllaznin I ta holin në kategorit por. I ta djenë të I e holin në kategorit por, bashkë me tjerë që I ofrunen mërkatu e keqe që u bo. Nëso, asaj për këtë aspekt dhe akademis, për mëndimin të është një problem shumë I mëllë, sepse nuk është problemi me dalë kampion. Kampion ti mund është me dalë
Edhe 10 herë është po çojë tu zar. Te unë në majta për shkakun del kampion, shumë mirë që del kampion, po problemi është me ofru 3-4 lejtorë që më shërbyen ekipit parë. Kjo për mendimin tim është akademia perfekte që realizon në tonë botën. Kjo është fitimi i akademisë që do të më pasna. Jo titulli i kampion, po më fitu lejtorët. Në mënyrë ideale, për shkakun ka qenë ndonjëherë se njerëzit janë të vit, rriten, madhohen që një formacion i 17-s të paktën mbi 6 vetë, të kaloj 7 vetë, 11 dhe të ketë, si që rasti Barcelonës, Barcelona kishte sukses dhe këto tjera, se fillojnë që të vegjit, kurse ne mundohemi për 2 muaj, është vllaznina aktuale, kërkojmë rezultatin 2 muaj që nuk ja din emri njëri tjetrit. Ne në lërg botë spira, lërg Barcelonës, lërg Europës, lërg të anëve, në dhe të mu përshenu të vllaznia, mendoj se gjoja po ashtë të mësu në ashtë me vlitë futbol. Mi më rëmë ardit, mi se erdhe në rubrikën tonë të sotme, dhe i drejtojmë tani me shumë respekt lojtari të 12 të Vllaznisë, a ishtë lojtari 12 në çdo ekip, po nga njerë ne harojmë, dhe pikër ishtë sportdasit Agim Burga. Mi më rëmë. Mi më rëmë, Biro. Shikot gjithë një sot për sot të avokati. Vllaznia sot për sot, qëllimi është që të dali në kategorinë superiore, pra. Por mund të ndodhi që vitin ardhshëm është në superiore, një keq menaxhim, jo privatizim, vënesa, dhe mas 2 vjetësh bie prap një kategori më poshtë, dhe pastaj ne mësohemi dhe largohet e tjera. Si e ndjen këtë lojtari 12 Agim Burgaj, ky formacion aktual që sot për sot ka pikët më shumë se ekipet e tjera, barazoi Vllaznia, po barazoi dhe Dinamo dhe diferenca është 5 pikë. Vllaznia si vjet me atëherë dhe me bajti e homërët vogël që ose më lejon. Barazimin mëse, që i barazim djeshëm se kanë lujtë e fërkampit, bërgusnë dhe mëse që i këtë. Nërsa, përsa i përket e se pytis tane, me të shëmjësin më të madhë, thëmë që më mërmenja mu që përsa i përket formacionit, ta shëmë Vllaznia ashtë në rrugën e duhun dhe për medalën superiore nuk ashtë shumë fështirë. Përsa i përket grupit, na e shohim të shkeka në përbalë. Por, që të punohet për sot i vjetë, sot 2 vjetë, sot 3 vjetë, është të rjefjallë e këti djalit këtu, që duhet lojtartë, për në sashe s'kena zjerë talenta, por, duhet me i majtë këtu. Dhe, si që kena diskutuar një herë tjetër, ose 2 herë tjetër harroj, duhet këtë një farë lëj tip ligjit, jo lojtari i fill sa del prej akademisë ose sa futet në ekip parë Vllaznis, po burrat shitet, siç është vepruar me shumë lojtar tjerë tri që do t'i diskutojmë në vazhdim. Mi mbrëma kimi së erdhe, kalojmë tek lojrat me dorë, pikërisht Agim Burga si ishte përfaqësues i lojrave me dorë, basketbolli nga kampion është skuadra numër 1 që rrezikon. Rrezikon të bjerë në kategoria. Këtë ndryshë ndodhë me volejbolin e meshkuj, që kam fituar ndeshjen e radhës të javë 3-0, dhe është në vëndet. Nuk ndodhë këshu me volejbolin e vajzave, të cilët kanë humbje rjesht njëra mas tjetërës, ndërkohë nuk ndodhë këshu dhe me basketbolin e vajzave, që pakten me trajnjerin e ri, ishtë trajnjer i basketbolit të meshkujve, është në rrugën e dur. Si e shikon të lërat me dorë, ku shmanë përgjësi? Ndash për arritin, por ndash dhe për dopsit që kanë lojrat me dorë në Shkodër. Nëse ju dëmë lejoni me folë, jemë në zjatë, unë do flitë që ma zanë, duke rëshi inkluzivisht edhe lojnat me dorë. Për shumë sportëshëm, duhet në nërë emerzende, urzende, të merët në analisë serioze, dhe të përsaktojnë mirë piketat ku ashtë dhe ku duhet shkojnë shumë sportëshëm. Malena duhet t'i dhejëm me rallë, ju u futë të klënat me dorë. Ashtë të vërteta e si thonë ju, ekipi basketbolit meshkëve, sot nëllet në ujnë atë turbulla dhe përsupozon ka shumë mundësi që dalin jashtë kësaj kategorie një kategorie ma poshtë. Kjo fletë për punin jëtë qartë të ekipit basketbolit, pra të ati që i drejton ekipit basketbolit, si ekipi basketbolit, ekipit me sa unë jam i ngranu, kanë elementa. Po elementet Shkodrana ose të Vllaznisë janë në shumë ekipa, ashtu si që janë shëtitës, ashtu si që ekipit i futbolit i ka shëtitës, edhe ekipet e lojnë me dorë janë shëtitës.
janë me Durrës, janë me Partizanin, janë me Tiranën, e me ekipe me atë Shjafën e kështu me radhë. Pra në një diçka të jetë thashë në fillim, duhet të jenë një analist. Dhe këtë, jo ma te për se kush, duhet kryesohet nga kry bashkjake, kryetare e bashkisë. Më falë, mësë por ne e kërkujmë shumë kryetaren e bashkisë, që funi është për problemet sociale, ekonomike, punësime, tjera, dhe ajo që ka futbolit, pëse mos ndodhjit e lëret me dorë, kër ne kishim një shkëndit e basketbolit, një sokol president, dhe qëfar nuk bënë që ta ishni, nuk e dinin ekipin të stërvitesh e tjera. Mos ka ardhë këj momenti ideal që edhe ekipi i lojra me dorë, qoftë volejbol, basketbol, të privatizohen? Shiko, ju më përmendit për kryetarin e bashkisë. Unë nuk ashtë të plasë për kryetarin e bashkisë. Unë plasë për punë, për rëndimit të kësaj. Në jo, kalu të privatizimit të një. Privatizimit do t'ishte, ose ma mirë me tha, një sponsorizim potent. Nuk pa plasë privatizimin në të aspektin e saj. Jo, për të kësoj e gjoj, jena një epok që i thot kapitalizm. Kapitalizmi ka, janë disa mardhanje të cilat dominon paraja, dominon financa. Të nuk ka rënsi, ti mund të kesh shumë akademi, por në rrallë para është paraja, në më janë lekë. Kena këta shemë i kena dhe në ekipet tjera. Për shumë për plasi Manchester City, që sot është super ekip milioner. Në fakt, të vërëroj që Liverpooli jotë, se shumë një e të një, arriti të fitoj, dhe fitoj me një shqiptar. Papa, me Gjendan Shaqirin që janë super formë. E lëjtari cili mi vlerësot, sot. Bile një komend fundë që në gjova, ishte thote që është blerja vitit, 30 milion euro nga Stock City. Dhe ure e qujnë blerje shumë ideale. Dhe Klopi nuk ishte njohje tani, por kishte e ndishte që i vogël Shaqirin. Pa tjetër që Klopi është një admirus i ti, këtë nuk e mori nga Stock City. Që nga kohë Bajerni, kërë e shiti të Bajerni, që ishte lëjtari, edhe të Bajerni pati u ingranu shumë mirë. Por do të thojë të problemet e akademisë. Kemi për shembull me Manchester City. Është një ekip multimilioner. Të gjithë akademia Manchester City, tu fillu me Joe Foden, një lojtar shumë i ri, me Sancho, i cili po let me Dortmundin, shitë me ekipe tjera pra. Nuk bëhet me akademi ekipi. Bëhet me financë, ta kuptoj mirë. Akademia është një pjesë ndihmëse. Futbolli sot bëhet me financë. Pra Manchester City thash, sponsorizohet me multimilionerat e Arabisë Saudite, që janë ata Katarit atje. Dhe aktualisht lojtar të akademisë losin ekipe tjera, Sancho super talent i futbollit anglez. Let Dortmund, nuk let Manchester City. Avokat, për lojrat me dorë, ide e privatizimit. Për ide e privatizimit, do thoj këtë tjetër. Është domosdoshme që s'po thojmë privatizim i këtyre nivele basketbolli vol, po të paktën sponsorizim nga dikush tjetër, sikur ishte rasti i Sokolit. Sepse privatizohet ku më e marr privatizohet, por sa interes ka më e marr kët klub? Domethënë sa interes, se futbolli ka interes, është sporti më mallor. A i ka interes, sepse edhe sjell të ardhëna. Sa sjell të ardhën të një privat basketbolli dhe voleyboli me këtë liga dopta që kena na, pra të flasim për një sponsorizim. Është e domosdoshme, si thash pra, niveli i kapitalizmit i sjell paraja, pra financa, kja themelorja, ta kuptoj mirë. Regjia, gati për të lidhur me bashkëpunëtorin tonë të përjavshëm në Kavaj, Fatmir Eficën, dhe kohë dhe vazhdoj debati këtu dhe më një janar, nuk do të ketë më lojra fati, nuk do të ketë të bastet dhe do të ketë rënje edhe në interesimin e sportit tonë. Me Fatmir Eficën, Fatmir mi mbroma. Këtë një dashamirë është tua Gimburgaj që të përshëndet në njërë të veçantë edhe ju të përshëndet në njërë të veçantë, ke njoje me Gimburgaj, por kjo javë ndodhi që në grupin tonë, ku është Vllaznia jonë, Dinamo jonë, të dyja barazuan. E vërteta është që kjo ndalesë i duhej Vllaznis, për të qenë, do të thoja, më në ekuilibër për sa i takon kushteve konkrete të kësaj lige ku po luan. E vërteta është që ndaj Shenkollit, Vllaznia ka parë realitetin e vërtet të kategorisë të parë, sepse në ndeshje tjera mendoj se ndoshta nuk i ka ndodhur ajo që ka ndodhur dje në Shenkollit. Spari është infrastruktura e kësaj skuadre, dyti është një tendencë e kësaj skuadre për të luajtur një futboll as pak brenda asaj norme që kërkon Vllaznia me teknikë dhe fantazi, sepse Shenkolli barazohet në rastet tilla me skuadra të mëdha vetëm kur i vjen ky rast dhe përdor, do të thoja, lojën agresive, herë-herë ndoshta edhe të dhunshme, çka i dëmton ndjeshëm, shumë ndjeshëm futbollin shqiptar. Dhe Vllaznia apo Besa e Kavajës, Dinamo, skuadrat e mira, se kanë qenë dikur në elit, nuk e durojnë dot këtë tendencë. Dhe mendoj se barazimi ka ardhë në këto rrethana
dhe jo se Vllaznia nuk di të luajë futboll dhe të fitojë një ndeshje ka arsye një kundërshtari kaq modest si Shenkolli. Më fal, kanë mbetur dhe 2 javë. Ndeshja e parafundit e fazës së parë në Shkodër me Vorën do e mbylli fazën e parë me Ilirin e Fushë-Kryes. Pastaj do të kemi atë fazë të dytë vajtjardhe dhe pastaj kemi atë skemën, kërkoj një mendim edhe nga ju, që pikët përgjysmojnë. Kjo është në interes, do kemi thosur ta në studio, për të krijuar një lloj afiniteti, sepse u mbet gjithnjë e para dhe afrohet Dinamo, afrohet Beslidhja. Si të duket ky moment i këtij organizimi të këtij kampionati të kësaj kategorie? Në aspektin e zbritjes së pikëve, këtë që nga koha që ka filluar deri tani që po vazhdon dhe jam i habitur pse po vazhdon kjo formulë, më duket mërësisht një zgjidhje e gabuar që Federata ka bërë për përpjestimin e pikëve pas fazës së dytë të kampionatit. Dhe në fazën e tretë skuadrat hyjnë me gjysmën e pikëve tyre të fituara me një garë të ndeshme apo të pandeshme, kjo ka fare pak rëndësi, por pikët janë ato që janë. Dhe normalisht me këto pikë skuadra e fillon dhe mbyll sezonin. Aq sa të marri, shumë apo pak janë të tjerë që e gjykojnë, është aftësia, është merita, është ajo që quhet pjesa kolektive, sa skuadra kolektivisht i përgjigjet kësaj gare. Natyrisht nuk janë të gjithë të barabartë, në një garë të barabartë siç është ky kampionat, shihet cilësia. Vllaznia i përket kësaj kategorie, pjesës cilësore të këtij futbolli. Ndaj dhe nuk ka arsye Vllaznia apo skuadrat më të mira të ligës parë, qoftë në grupin A, qoftë në grupin B, të penalizohen në këtë farfeje duke i zbritur pikët. Madje kjo bëhet vetëm në dy kampionatet në të gjithë botën. Zbritja e pikëve. Nuk e di pse është eksperimentuar në Shqipëri, unë habitem se si moda e shteteve që e zhvillojnë këtë kampionat me zbritje pikësh, është e tillë që nuk ka asnjë të ngjarë me kushtet mërësisht të padenja, do t'i quaja, në të cilat zhvillohet sot, sidomos liga e parë, ku terrenet janë në pikë të hallit, janë në fusha që nuk i shkojnë as pak për shtatë realitetit që përjetojmë, ose asaj rrymë moderne drejtë së cilës duam të arrim, po jemi vite për të mos thënë shumë vite larg këti realitetit të mirë sportiv si që kanë homologët tanë në Evropë. Ok, dërsa nga 10 skuadra, 5 të parat luajnë për titull, 5 të dyta për mbietes. Ka një kontradikt, skuadra e 7 mund të marrë më tepër pikë se vendi i dytë i superior, i vendeve të para për titull. Dhe kjo vazhdon të jetë eksperiment. Për mbietesën është një gjë shumë e mirë, por zbritja e pikëve e shëmton garën, e denigron do të thoja rolin e pikëve të fituar në dy faza, dhe i thua një njeriu që i ka dy këmbët normal, kur i mbyll dy fazat e para, në fazën e tretë i thua, ti zotëri nuk do të qëndrosh më në këmbë me dy këmbë, do të jesh me njërën këmbë, apo marim gjymtyrë tjetër krahët. Kështu që është një tendencë, do të thoja, ne kemi rastin e ngjashëm të formulës kampionatit superior për U17 dhe U19. Është e shkëlqyer sepse luhet po me tre faza, por pikët e dy fazave të para vazhdojnë dhe në fazën e tretë. Okej, okay. Falenderoj për Kavajin që është në krye. Janë shumë emra që mungojnë për vitesh. Të ligës së parë, për zbritjen e pikëve. Okej, okay. Fatmir, janë dhe disa skuadra si Besa Jote që më në fund të paktën po e mbyll si kampion e Dimrit, po të shohim akoma, Elbasani që është zhytur një kategori më poshtë se kategoria ku luan Vllaznia, janë shumë skuadra të cilët i kanë munguar dhe jo për fushat se do bëhet zgjedhja e këtij presidentit të ardhshëm të futbollit, po për hir të futbollit shqiptar. Ka ardhë këj momenti që superiora duhet të zhduket me 4 faza, kur një skuadër luan 4 ndeshje, dhe ndodhi si dikur Dinamo, që në 3 fazat ishte superkampione, i la ndeshjet kur t'i donë dhe ajo dhe prap doli kampione. Mendoni që do t'kemi shtim të skuadrave? Është jemi vonë, do të thoja, në këtë pikë, sepse kampionati me 10 skuadra në Shqipëri është shndruar në një degradim të plot, do t'a quaja këtë, në aspektin e tifozve që e ndjekin garën në kategorinë superiore. Me qenë se merë me statistika, më vjen në rëndë, shumë rëndë, kur hell në ditarin tim, ndeshja X, 30 spektator, ndeshja Y,
50 spektator. Nuk ka më keq se sa kaq. Fjale fundit, për vllaznin, Fatmir, privatizim. Jemi në një kohë kapitaliste me një mendësi super socialiste. Pra, një ekip i futbollit duhet ketë të zotin, privatin. Si mendon? Unë mendoj që futbolli pa para, ose pa president, ose pa një urheqje kolegjale, si që quat bordi drejtues i klubeve, që vetëm emri u kam betur i til, unë mendoj që natyrisht duhen bërë shëndrimet në një hershme në këtë pik, sepse futboll pa një gjendje ekonomike, pa një bilanç ekonomik të mirë dhe produktiv, duke e shëndruar në rentabël dhe jo në pjesën, do të thoja, të keqet mundshme të borgjeve apo problemeve që vinë nga kontratat e fryra, nga mos pagesa e pagave të lojtarve, nga gjyqjet, shëmtia e këtyre gjyqjeve, kur njëra skuadër i zbritën pik, se nuk i dha x lojtari pagesën e kështu me radhë. Momenti në futbollin shqiptar është i tillë që duhet të bërë kampionati me 14 ekipe. Faleminderit Fatmir, shkëputemi, do vazhdojmë javën tjetër, të gjitha thuhen brenda një emisioni, ishim drejt për drejt me Kavajn, me kolegun ton Fatmir Efica. Ndërkohë regjia më nxjerr rezultatet konkrete të javës së 7, e treta nga fundi, që luaj të ndje. Ku dihet në Shënkoll, Vllaznia ka shkuar vetëm në shifrat, si fillon çdo takim në botë, 0-0. Ndërkohë Erzeni ka fituar 3-1 me Veleçikun ton. Iliria ka barazuar me Dinamon. Do të kemi ndeshjen e fundit Vllaznia, po me shifrat 0-0. Dhe Vora është mundur nga Beslidhja 1-3. Dhe ndeshja Korabi me Burrelin është fituar 2-0. Korabi ka fituar me formacionin e trajnerit Shkodran, pikërisht ai që para një jave ishte me Kastriotin, me Plorin. Renditja mbas kësaj jave është e tillë. Vazhdon të kuresoj ekipi i Vllaznisë në renditje pas javës së 7, Renzia më nxjerr tabelën e renditjes, jo me pikët maksimale, ka humbur 2 pikë, po kaq pikë ka humbur dhe Dinamo, pra 19 me 14 plus 5 është diferenca midis Vllaznisë dhe Dinamos. Por janë gjetur tashmë dy skuadra, Beslidhja edhe Erzeni, 12 pikë. Veleçiku së bashku me Ilirin 9 pikë, Shënkolli 8 pikë, së bashku me Korabin dhe të parafundit vazhdon të jetë Burreli me 6 pikë dhe Vora, skuadër deputuese në këtë kategori, është në kuotën e 2 pikëve. Kjo ishte renditja, rezultatet dhe presim në javën e para fundit, presim Vorën dhe pastaj e mbyllim fazën e parë, ta shqyqohet të vjesh dimër në fushkruj me Ilirin. Në Gimburge. Pam këto rezultatet, dëgjuam dhe të dalimi pak të një gjërësisht me panelin, pikërisht tek privatizimi, një mendim shkuar, dhe tek paraqitja e Vllaznisë në këtë një rezultate është pozitive, por si e shikojmë të ardhmen në kësaj skuadre? Jo, unë do të shoh më parë për sa i përket ekipit aktual si ka Vllaznia, unë më ka takuar 3-4 herë me, po në servitë jo më tepër, të jemi sinqert. Më ka pëlqyer ecuria e ekipit në stërvitje. Qa kam pa në stërvitje e ka demonstru edhe në fush të neshit zyrtare, dhe përgatitja me thanë specifike që të njëri liga po zhvillën të ekipit Vllaznisë, mu mjep premtim për të ardhmen, si tifoz. Të shti, a është Vllaznia për me deputu në Superligë me këtë ekip, me pyet edhe një fëmijë 15 vjeç, s'po thon 10 vjeç, do të thonë se do të japin përgjigjen krejt jo. Por të sjellna edhe herë te biseda më përparshme për sa i përket të rive të Vllaznia. Do të diskutojmë veçantë, e kemi veçantë. Për strukturën. Pra do të luajnë dy faza, faza e tretë përgjysmojnë pikët, 5 të parat për titull, play-off, pastaj play-out, 5 të dytat me. Si e mendon? Piro, këtu ka shumë menime, por unë menej, të që kjo, unë menej, unë menej këtë. Unë drejtojmë një njëri që ka një kohë, ka një burë dhe të më thua. Unë menej këtë që
Po ta shikosh nga një anë, shkapetja në fazë të retë, të lënë me kuptu, më falë, të lënë me kuptu që ka luft sportive, në qovë se do të luet drejtë, më falë, në qovë se nuk do të luet drejtë, atërë, më falë, unë kam qeshme të lutët. Diskuto me ndimin të në më nëzirë dhe i në fundë, më stuj, më falë, vazhdo, po të lejë, ka të mirë. Marova, se ti ta mjohë, mua vetë më borë. I më burë, po ti thumë, më falë, më falë. A, herë, po ta përseris, tira. Në qovë se do të luet, sport drejtë, nga një në anë, mua dhe më pëlqen fazat rritë. Në qovë se do të ketë pisë dhekë, shqipë, më falë për shpreje, atëherë, një dhe të lekë shtutura, jazë, këtë do në me futë në superiore. Se para gjukonë, në para gjukonë shumë, të lutëm. Në qovë se do ketë, nuk ka në qovë se do ketë. Si është, ne flasim, Shqipëria që ka qënë, që është dhe gjdo të jetë, ishte sami prashëri. Nuk e dinë se zdo tjetë Shqipëria, sepse... E ka parashikuar e gjigantin filosofi. Ka një në futbol, ti thua në qofë se do të luet, jo, si po luet, në po themi kjo struktura. Për mu po luet mirë. Oke, falenderoj, avokat? Është një formule cila është duka shqiptare, du më nështë të ozullë në Belgjikë, duke se nërë këti fenomen, këta të bajnë që të kuptona mirë. Faza të retë, quhet faza play-off. Pse nëllë për gjysmimi pikëve, që të kuptona? Play-off, ekipi i parë, letë me ekipin e fundit. Dhe nështë ati humet ekipi i parë dhe eliminohë shfilë. Ta në e luft që ke ba, ta në ta pikë janë kotë, sepse të eliminohë ekipi i fundit. Play-off është me dy takime me një atërë, për me heket sistem, që mund tjeti pa drejtë, se ti ke lujtë ta në vitin shumë mirë dhe eliminohë nga ekipi tjetër për një moment për dy neshje, atë quhet ky play-off me përgjysmim pikësh, i cili është mafër të vërtetës, mafër realitetit. Dhe që nëllë, ekipi pra që është i parë, bëhet me 5 ekipit e para dahen për me luftu për titull kampion, play-out-i për ekipin që i bën kategoria. Pra është një lloj play-offit. Dhe unë mendoj që është bërë mirë këtë drejtim, sepse shtohet rivaliteti ekipeve këtë drejtim, nuk është më një ekip që ka dalë me 10 pikë para dhe bëhet kot faza tretë. Në këtë rast afrohen diferencat, sikur na vjet Tiranën, që ishte me shumë pikë para dhe u afrua diferenca, bëhet më rivalitet dhe është një formulë e gjetur për mua. Pra je dakord me Gimin? Përsa i përket piksimit pikve që do të heken të Vllaznia, nuk mendoj se është problem, sepse Vllaznia në Super League mendoj se ka medalj, sepse nuk ka rival, na po mendoj se me Dinamon në SHKODER tonë, e po mendoj se me Veleqikun, se ne shit jashtë nuk i kena njek, mendoj se SHKODER i kena po tonë, a kena me i po dhe ekipit tjera si konë mardë, në Super League besoj se Vllaznia është medaljën, mendoj. Normal që do të mendoj me kom tokë, po me po me këta ekipe që i kena po na, kena shiku futbolin si bojnë e tala futbolin që i bënë Vllaznia, po problemi është me lojtarë që ka Vllaznia mundet me dojnë Super League, edhe me nejtë Super League, mas me dojnë Super League edhe me shku si shku me vjetë. Dimi, me këmë në tokë, thotë Arditi, dhe me këmë në tokë do thotë, do të presësh Vorën, ekipi që mbyll tabelën vetëm me 2 pikë, do lëtosh në Fushkruj, dhe deshe e pare, fazës dytë është në Peshkopi. Ndo shta, dhe i tani kemi barazimin, e kemi në aty në tabelë barazimi vetëm i Vllaznisë ishte në Shënkoll. Por, një humbje e parë dhe e dytë, ndoshta nuk është kaq me këmbë në tokë e sigurt dalja e Vllaznisë. Ndoshta do të duket çudi, mund të thosh këtë. Me Vorën, ekipi i Vllaznisë, besoj dhe duhet të fitojë, besoj që fiton. Kurse ndeshin e Fushkërun e shoh të vështirë. Shumë vështirë. As më tepër, në Peshkopi po ashtu. Ndeshja e dytë. Pikën. Ka fituar këtu në Lora Boriqi? Pse shof të shtirë? Unë e kam njekë Vllaznin në televizor. I kam njekë gjithë, ata që kalanë. Unë nuk shof të ekipi Vllaznis si prodhon lojë. Për mu ka mungeset shumë të të prodhimit lojës. Pro nuk prodhon lojë, si rëzot, si do tëtë. Sepse nuk realizion shumëre, nuk parasite në rastet atila që ne, me thanë, dominojme të tërë. Ne kemi shenu në mënyrë spontane, ne s'kemi dominu me lojë. Për balë këtyne ekipeve që sot i qurën të kategorisë dytë ose të kategorisë parë, pra emri malë i Vllaznisë presupozon që dominojnë në lojë dhe në rezultat. Një diçka tjilë unë nuk e kam konstatu. Ajë se vërtet është sa Vllaznia ka shenu në tjetë të neshe 7 gola. Logorit të qëfar vobikësi e ka. Pasar gola ka kapsëm? Te ti parashikimi Gjimi, që të thotë Gjimi që është mënyrë ideale, i drejtojmë tani a Gjimi tjetër, është në fundit, një gol ka shënuar, po 3 pikëshin e qmuar e ka marë. Piro, e një zhënë dhe me një Hakim Gruden,
inxhinierin më mirë me thënë se edhe nga mosha, nga profesioni, të shënosh namdët, pse është vetëm një gol, nuk është pak. Na thame, struktura e ekipit është për këtë kategori. Në këtë kategori, në jena dominus. Punë e bana me shaka, punën e kampit burgosë. Ja, marë, ishte shaka. Ishte shaka. Dutër, ishte shaka. Kalojt në mërzitje. Falë, ishte shaka. Pra me ndonë, vlaznia... Ja, duhet pranohet. Që kohët në ideale, nuk do të asë, asë të Liverpoolit nuk do të kjo. Ja, është të me. Nuk mund të presim, jena në kategorit, por nuk jem dakord, a gimi kohën të mëndimin e vetë, pretë nështë ta më atë e për spektakl, të unë jam në një malë vlaznia, që duhet i mund të ekipe tjera, ka 4-0, ka 5-0, ka 5-1. Këtu është një realitet. Edhe kategoria parë, nuk është një kategori amatoreske, të thëmë. Edhe të ekipe tjera shpenzojnë, ka investime, ka njëme. Si ekipa është nërtu mirë, është një ekipi cili ndoshta prodhon raste, por nuk shënon gol kop, shënon pak, ka marrë 3 pikshin. E rëndësishme është, ka një mbrojtje shumë mirë, e cila edhe kur luhet jashtë, nuk arrin mu thy, ka pra një gol kop, vetëm një gol, por ka ndoshta disa probleme, është më pragmatiste, pra është një ekip pragmatist, i cili ka shumë më cilësi, po ti shifsh në veprime gjysha, se sa ekipet tjera. Është një ekip i ndërtuar mirë me atë cilësi që ka. Është ekip që superon çdo ekip tjetër në këtë grup pa diskutim. Po në thoshe, dhe në grupin tjetër është ekipi më i mirë në tanë kategorinë e dytë. Po të ndosë është me element. Më falë. Ne menojmë për një ekip vllaznisë cilësor. Menojmë që nesër dalin në kategori superiore. Problem tjetër pasaj, ata janë investime tjera. Të lutëm shumë. Për këtë moment. Të lutëm shumë. Ne flasim për ekipin aktual. Ne duhet menojmë që ekipi i vllaznisë të ishte një nivel tjetër. Që ishte kjo rrugë që po ndje në kategorinë pa, ti ishte në shërbim të kategorisë superiore. Unë pa të kapi vetëm për analizit Tiranën. Sot Tiranën e ke të rëkundshme. Pse? Sepse ka pas shumë deficienca në kategorinë e parë. Pra nuk është menu seriosisht. Edhe të vllaznia nuk është menu seriosisht. Jo, është që të strukturimi, mos të një atë. O strukturë, unë e kam të kjarë që struktura, Pjetër, ti, Pjerë, unë e kam të kjarë se që struktura. Struktura duhet ishte ma cilësore. Nuk është se Tirana erdi nga kategorie pare dobët dhe... Ja, ja, Tirana kishte me para, ekipe para, vitin ka lumë, me element matë mirë shumë cilësor, edhe dominej totalisht atë kategorie, aso bëte fjallë. Erdi këtë rallë, por ka një problem tjetër të shme. Kur futësht nga lojtar me tendencë inferiore, se ke lujtë një kategorie inferiore, dhe nuk arrim me superu kategorie superiore, nëjën të probleme. Tirana prapë ka element shumë të mirë. Tirana ka elementë dhe s'ka elementi, përgatitin më falë. Tirana ka dhubri si kishte. Ashtë në atë jasë më avokat kje punë, në dhe pejnë në përgjitë agimi që asëm lejën pira, që të mash ekipin në të tënuset në alta, duhet kesh budget. Ti je hala paroga, ti je, na, jetojmë tu. Je paroga, je pra shqip, me thanë, mas me ezgatë shumë, Për këtë kategori i në regullë. Jo, edhe një gjëzë, nga njerë flasim, mund të flasësh në kafene e gjëra, por dhe fakt, maksimali ka bërë bashkia, është qeveria e Shkodrës, ka qënë në kujdesi maksimal për futbolin. Ajë sa ka bërë, sa duhet marja të, këtë ju në nëzirë nga libri Viktor Hugo's, vitin 93, dekoratën legionin derit i Francës, pastaj duhet pushkatuar, sepse faj është, është jetim e tjera e tjera, mënyra, lekët, se si ka një ikur, kjo është problem tjera. Sa i përket, asaj që thërë ingjinje i puna e lojës, në nuk kena në Super League një ekip si banë lojë. Në Super League hek një korç, edhe korç asë një nuk ashtë aja korç që ka kënë, hek një korç që ishte sezojnë e vjeqë, ma sezojnë e kalume, asë një ekip Super League nuk banë lojë. Në adina qërë kampionat, asë kampionat i shqiptore, në adina se ne që të fitohen 2-1, 1-0, maksimumi 3-1, ku anji ka takohen e kur vaznia i korro ekipet ku 4-5 golla, kur Tirana i korro ekipet po frikë, se dikur kënë pas frikë, vetëm sa kënë pas stadiumin marë në Shkodër, kur se sëtë vjenë të rrënë marë në Shkodër. Njërso asaj për këtë diferencave që kena fitu 1-0, 2-1, na kena për 3 sezonesh, Leicester City fitej kampionatin me tona neshit 1-0, 2-1, maksimumi 2 golla ka bo. Edhe doli kampion në Angli, që në Angli pra është lufta ma madhe, me ne është kampionati ma i bukur në botë. Në skuadra elitë që janë tradicionale. Dhe si përthu skuadra elitë që janë tradicionale. Ja, më falë, vetëm ka që Liverpooli dhe kam të nësirjet. Ta në shansë e t'i ka. Se ka Shaqiri. Ka Klopi. Të lutëm. Unë në vene për balë dy zanëve. Pragmatizmit dhe zhvillimit të lojës. Pragmatizmi si edhe rezultat. Për rezultati vjen një herë, dy, tëri. Kurse zhvillim lojët.
ti është i përgjithshëm për vitin e re. Rezultati është mërëma. Kurse të pragmatizmi nuk ka rezultati mërëma. Por ka me rastin Mourinho, Gim, inxinjeri, dalojmë nga Gim. Fitej tripletën, Mourinho a fitej tripletën vetë mërëgje. Por shumë Mourinho, për nuk bëjnë lojë. Ale sot është ta një që nuk zhvillan lojë. Por mu, pragmatizmi është rezultat. Po, kjo na duhet. Pragmatizmi është rezultat, do të thonë. Pragmatizmi ka rezultatin shumë të konfuzuar. Gimi, na duhet për shembull. Ja këndarin. Fat kapi ekipin e Barcelonës, zhvillon lojë me rezultat. Ke Liverpoolin, ti je tifoz, ti je tifoz i Liverpoolit, unë jam para te tifoz i Liverpoolit, si unë me anglez gjerë dhe në kushur vjetë të tjerë. Pra, Liverpoolit ka arë ta sepse zhvillon lojë. Nëse Liverpoolit nuk zhvillon lojë, zhvillon rezultatit, zhvillon vjen një herë, 2-3, shofim edhe ekipit komtare, nërkomtare, kundën, ta në fushat e sportit. Në qofë se ti nuk zhvillon, nuk me rezultat, në tanë, atletik, lënët me dorë, në natë e tjerë. A tjetër thëmë, thush pragmatizm. Pragmatizm, dhe ke... rezultat. Pragmatizm, pra për me marrë të rezultat. Pragmatizm, pra përgatitish, sportistin, për me marrë një rezultat, për mua është e gabuar. Pragmatizm është për me marrë diçka për kaq. Skuarën si loja, kuarën pragmatizm është me marrë rezultat. Pragmatizm, sportistin, për zhvillu, loj, rezultatin e ketë, se zmanë. Basketbol Amerikan. Po. Harlemat e famshëm. Po, zhvillojnë. Një ndeshje e bëjnë 2-0 dhe bën loj. Ajo është spektakël, cirk. Ndërsa kampionati është 102-100. Kjo është pragmatizëm. Atjetër, Kopi Bryant është 39 vjeç, po kërkohet më ardhmë. Shikoj çfarë problemi duhet kuptu pragmatizmi dhe zhvillimi i lojës. Tjetër pragmatizmi tjetër zhvillimi i lojës. Kjo është çështë tjetër është e jotja. Aja që thu ti. Ne na duhet spektakli është tjetër problem. Dini, tjetër çik, më çet. Unë më jemi shumë i qetë për rëpunë, shumë. Ti mund të rrinë tënde edhe gjdo telefonat që bënë, okej. Parë se ka problem. Ne në duhet ta një vlasnije si vjetme, ka një qelës për tyrë në Evropë. Ndeshin me kamzën për kupën e Shqipërisë. Êshtë super pragmatizm. Do të rronja me gjithë shpirt, me gjithë zëmër, të luaj ndeshin më të keqe formacioni Shkodës. Eliminoj kamzën, eliminoj një tjetën qelët finale, gjithë finale, hynë Evropë. Dhe ti thu tani, pregatisim vlasninë e madhe, e me me kamëzën. Jo, më vlasninë e madhe, të lutëm shumë për më keshë kuptën, jo vlasninë e madhe. Unë thamë, ekip për prodhu loj, për zhvillu loj. Dhe pa dhe në Evropë, dhe në Europa ligë, ti dhe në zanë. Shiko, mas mirë mi... Që të ketë për të ardhmen, dhe më thanë që të ketë një ekip. Jo, më për të ketë një... Ne jena për medalë për kategorisë, më dhe më mrapa flasim për tonë. Pa, si do flasim na, isha vajim, si do flasim vitin tjetër, ekipi vlasnisë, në së prore, në që të një mend prap. Me këtë pjesë vama, dhe pjesë jetë sot, që ka më ngërë në sot? Po në smenoj sot për sot. Njeri që i smenoj. Po se keti ekipin, po se keti, jo më unë, unë flasht një logi. Po nuk ndurë, a logika është e fort, më pos. Gimi, bashkë kemi parë disa ndeshje, edhe në përgjithsi kjo është një veçori asaj pragmatizmit, kur ne s'kemi më besim Shkodrani të Shkodrani, Vlonjati të Vlonjati, Tiranasi të Tiranasi, dhe në çdo ekip kemi të racave të ndryshme, të komësive të ndryshme, sa kampionatin ton, pas igël, mund të transmitosh dhe mund të shifet në Brazil, në Gan, nga numri i lojtarve të huaj. Kemi arruar lojtarët shqiptarë. Ajsa Korça, një korçar kishtë e sotë është trajner, Ajsa Kuksi, një kuksian kishtë e sotë është trajner, Shkodranë kemi kaq shumë, pa dhe në Shkodër kemi brazilian, morën francez, e tjera. Si shikon këtë raport? Shikon, tonë ekipet e Shkodës i kanë këta levizit e lejtarëve. Por, që të nëllin në Shkodër, kaq nështë dhe me atë mësë kokëqarjen matë dopt, dojnë lejtari me ikë, që me genë të ikë, në Tiranë me pa i neshje, për shambull. Unë edhe du të me marrë leje, në shpi, me këmë t'jene mjetë fjatë, që? Pa i, pa me thamë, me t'iftu t'i shka. Ta të nisën më shok, atje fil, bisedojnë telefonata, merën, thethaq, edhe kanë levisë të në letarë të ri. Pra, ashtë lidhja këto, Agim Gruda, nuk ka zotë, pra nej, në vlaznia doli për kategorijet, vlaznia patë rezultatet do pëta vjetë, edhe këta tritë që po lozin në tanë kampionatet e Shqipnis, edhe jashtë, ashtu, po t'im lozë tanë, dhe më thanë që ti ke një vlazni të dytë. Pra ne i thash ma përparën që duhet me pasra një tip ligjit, qoftë edhe si Shkodër më rëbohë. Ardi?
Po na ikun talentat për Shkodrës. Të flasim më pak në temën e fundit pikërisht për gjëra konkrete. Gjini, duhet mendosh gjithmonë sot për nesër. Nëse smenon sot për nesër, i thoni ai dështu. Sot për nesër. Normal. Po as më mirë pas nesër, e tjetër pas nesër. Unë të kuptoj drejt. Kuptoj drejt. Edhe bukën, nëse e merr, paktën të teprojnë diçka për nesër. Avokat? Ose djeni mik ndarë. Flitë sot për nesër. Qështë të bukat nga shqiptare? Jo, të lutem. Da ashtë bukë. Da ashtë bukë. Da vishë për darë, do ajnë bukë. Fatë. Hamish. Me ndosh, jam të kërë. Ashtë kretë, ashtë shumë e drejta që tha Agimi, që të me ndosh për nesër, po të me ndosh vetëm për sot. Dhe këtë strategi, këtë plan, a fatë gjatë, kanë ekipit e mëlaja nivel botërore për në realisht. Ata kanë kontratat 5 vjeqare, 4 vjeqare, sepse kanë financë. Pra të mëndosh shumë do të thosh financë, Agim. Në rrasin konkret, Vaznia nuk ka financë, varet nga shteti, nga bashkia, e cila për politika dhe nuk jep vëpimtari. Koncepti bashkisa është të bëj politika zhvillimore, jo të japi lek për vëpimtari. Ky është defekti më i madh. Pra, të japin politika zhvillimore, si, drejtim sportit, të hapin stadium, shtu, terene sportive, Infrastrukturë, pra, po jëtë mojnë një ekip me miliona. Të lutëm, unë vetëm i pyte dhe të bëjnë, që se mlejnë me ma, dasha mirës, në një fimë. Me që si jo me dashori. Dhe të shmindinë, kaj mojnë, drejtuzet, nuk pa për që këtë shkallën e drejtimit, drejtuzet, tu ka seleksionerë, në një grufë mishë, të moshe 7, 9, 1 mëllet, 3 mëllet, 5 mëllet, 7 mëllet, me stanë të këti diapazoni. Kusë tamë si banë, unë plesë, aja ka se ka leva të vete. Ska kokra, tha bukra, shtë në pasat. Të lutëm, një gdenë fëmë, të lutëm. Lutja më e thjesht pak se, e me... Pra, qaj të konë, në bëtanë, të kësaj kërësie, shtatë mundurje, ti shtabit, me caktu një x person, pa, cilë të shef ti elementet ma me preset, se na talenta nuk... Kaj bama, i kanë caktu, i kanë caktu, ta në ka punë dhe nuk ka... Pa një njëri ka subjektivizm të jarë zakonëshëm. Imagino t'i vësh këmbanën ati njëriut që i do t'i thonë, do t'i aqisin sëtë. Ashtë malë pa zëtë. E tjera. Le t'alemi konkretisht në minutat e fundit të emisionit të të sotën, se kemi gati mbi 10 minutat dhe mbyllim emisionit me emra konkret. Për shumë, unë ju përmën disa emra dhe kërkoj një koment këtu. Vaznia Akademisë, i cila prodhon lojtarë. Mostem për ato të jashtë zakonshmit, i ka prodhuar për shumë një klip tjetë, si që është Shkodra, dhe i Piranikin, rast i Ysës, që nuk luati asë një ekip në Shqipëri, po shkoj titular ku të Napoli e tjera. Kemi pas krujën, lojtari cili e shqitëm në Turqi, po që përfundoj të Turko Vlonjati të Idrizi në Vlorë, e morën dhe danije është të Uta. Kemi Vecaj, u shqit pak, u shqit shumë, iku në Kroaci, dhe tani në marveshje a njërisht në regull, merë gati 1.000 euro nga Kroacia, 1.000 euro ja jetë të Uta. Kemi rastin e Akaj, të cilit ishte një lojtarë, king, gentleman, e qumë të partizani për dnejtë në stolin e rezervave kështë të dranë. Dhe në bas një viti, a ishtë këthyër titular të Uta. Dhe kur bëri golin, duke qërë Shkodrani sërtë, o Shkodran profesionist, a i nuk festoj, ka i gol, Vaznia e kaloj kategori më poshtë. Kemi Hepaj, e shido me shumë buj, dhe nuk e blen Vaznia, për e blen Partizani, që është në duel e tjera. Rasti më tipik është Qinarit e Partizani, që është shqit e Alvesh, është një nga tre skuadrat në kampionatin spanjol të parat, që e shqit e në Kroaci, i futi një telenovel, dhe tani e mori Partizani, më te për e ma në stol, se saluan se ka lojtarët e vetë. Kemi Asanin, një lojtar i cili me shumë buj i formuar të akademia, jam dakord me Gimin, iku si me qenë weekend i një natë e vere, dhe iku se ku iku dhe tani e mori Tirana, është një nga lojtarët më të mirë të Tirana. Kemi Karakacin, një lojtar i jashtë zakonshëm, kapiten në grupë moshat, që ka lëvizur të Partizani kategorisë dytë, të Partizani kategorisë parë, i ka bërë si Messi gol Skënderbeut minutën e 93 që prishti gjithë skedinën, sepse i api rrugë Partizanit të dilte kampion. Kemi pastaj Dycën, kemi Otin që vjen nga Shtalent, nga Hollanda, nuk vjen Shkodër,
Po e merë rezervë, e merë kamza e të tjera. Kamza ka një 7 të huaj e tjera, a i trajneri ndrohet vi ka alin e vetë, nuk e që shikon fare, mik nuk futet, që shikojmë me të bëhë drejtësia. Ajo është ekstrem. Guri, pusi, fangaj, e tjerë, e tjerë. Ja ku janë shkodranët, avokat. E theksu më dhe herë, domthon. Kjo është një ligj tregut. Formohen akademi, lojtarët, dhe pastaj përfundojnë diku, noshta, aty ja me agimin, kuptimin që duhet ketë një regull ma të përcaktum, ma të qartë, por që anëllë edhe vetë njëra organizimit akademisë, kur print, paguin lek, dhe nuk majnë vetë nga akademia, pra këtë kjene një akademit fuqishme, që shnohë që këtë financë, s'ka nëvoj pagu printin lek, dhe atë rezonë të vetë. Këtë ras, print, paguin lek, vazhdimisht, do mui. Dhe pas të i printin, pretendon me hek prej vazhdimisht, se që në dikun tjetër, ikë pa në e zhvillim, pra tërnë problemi financë ashtu. Dhe shumë lojtarë të ri, kalojnë nga akademia, ikun dikun tjetër, nështë të për momentin nuk zotrojnë një formë mirë, pas të i atje, se zhvillimin varet se si vjen, mund të zhvillosh 10 vjeç. Rasë në kreta është rasë i gurit, i cili këtu nuk pat në i bileiku në sa di unë Itali, edhe atje dëshme e lanë futbolin fare, e këthyne dhe i herë, e ka lanë që, o kja është varet se si zhvillosh. Pra bashkëpërthe i guje dhe shkaj i guje. Që ku shkaj i guje, pra këta në raste që duhet evidentu, talent evidentu dhe nuk është nevojsh me thanë të realitetin, a i qëja talent, a i shpërthen, a i s'ka në talent i e zvet. Në flasin për raste tjera, se talenti nuk ka nevoj. Ka do të nërri pak, të tritë. Talenti e zvet. Shqipe, Fangaj e ke informacion të Laçi. I mërë tanë në rallë. Lojtari. Ke djali që në bani golin vjetë, hakajnë formacionit, bazë, ke Hasanin formacionit, që shi ku ka ardhë, të ka ardhë, vete kanë lejut, lutën, vete kanë lejut, në Iran e më thethë që ta prapë ardhën. Lutari vjetë, nuk e më thethë për tritë. Ke, falë, ke hebajnë që ke gadi për politikat e, më falë për shprejë, të pista, e lënë stëllë. Sa e lutar për më lutë, ke i gurin të talentum, u dënë të bagollat e... Mos ke nevoj vetë, sa ju shqit për 20.000 euro, a qavë shkët të dinamo, u këthuj ma me kapit të durë, që... Ke të kamza, një djallë i ri, super në për perspektivë, dhe papik turpit, që e deklaroj 4 prezezak, 20 zak, më falë, nuk kam lidhje me të problem, sepse marketing funkunet është, po si e lën atë djallë të talentum, e ke pas në Holland të lujtë, a më kupton, unë e kam mjek, vjetë vazhdimisht Obama Shkodran. E kam mjek edhe në afër këtë djallë. Në gjatë ploni. Po tyne, më falë, tyne nuk u duhet në gjatë, për ne, e thëmë, vjetë vazhdimisht Obama Shkodran, së bame të huj. I këthejmë ti djallit, ardhi, me më bëtërri, vucaj, që shfalitoj shardhen. Po pra. Hasani. Po pra. Po që i popra e arka du i dytë. Po ku janë? I ta pra Shkodran që kërkon ti, urna pra. Po levizjet si me kanë levizjet, levizjet si me kanë levizjet hajdutash, më fali për shpre, levizjet hajdutash, dhe kur vinë funi e sapit, i lanë me lujt në për rrethe dhe nesë nga duhet në gjahë, po si ju dashkë në gjahë, për marrë atë rasin ati u zunit, si më theti, nuk ka shkodanë, pra, që shprej delë zëtë, asë më duhet gjahë e punë, por, që ku e kesët? Aja talent ma, i ka shpërthy vetë, e ka e talent, pa pra, nga im levë, ashtë zoti shpis që i bank të punë. A gimë, se këtu dhe ishtë të në barë. Për marë kajzene, që diskutuat të mëndë. Ne, gëmë thanë bordi, ose që ashtë diku shtatë mëlloria më nëtë, si duhet dhe prajtë, duhet rrinë të qetë, duhet rrinë indiferent. Duhet rrinë indiferent, ju të më. Përgjigjë, vazhdo të i, përgjigjë ti, më zbëtë një retorike, vazhdo. Ti e në studë të rrinë. Në balë të indiferente, duhet reagojnë dikush. Dhe kjo që reagojnë, është vetëm një analizë e gjithë koshme, vjetore, 2-veçare, 3-veçare, 10-veçare, që ke këtë 10 vjet, në talent dhe shkina pasë. Vetëm një përgjigje shumë shkurt. Përgjigja ma, me fjallë, kërkimit i llogorisë është një tip rubrikë sportive që e bajmë në dhe s'na një gjënë kush. Ata një gjojnë, lutër. Rubrikën sportive e dhe gjojnë. Po nuk... Këmbana bjetë për dhe të përpesh. Shqipe, sa herë është diskutu... Jo, shketër. Sa herë është diskutu, më falë tjero. Sa herë është diskutu... Në lutën pak. Sa herë është diskutu puna privatizimit, dy muj, kuje, në diskutët. Përgjigja tjetër. Vetëm tifozat. Lutëm,
Kush jeni gjën tifozët? Po drejton ty sot o ti tifozi, po ta kthej përgjigjen. Vetëm tifozët. Ti më fal ka skishë me ta vetëm tifozët. As kush tjetër, kush tjetër? As kundër atë. Por ama, të metemi, privatizimi, dhe vetëm privatizimi, unë nuk jam. Ata kanë mashtruar kryetarin e bashkisë në një farë, një fal. Ata kanë mashtruar kryetarin e bashkisë në një farë, në një farë. Në një farë ca ku sa standar arra, ja, o të thotë mirë të habitun, tonë të përës janë helë vjetë, dhe dëri dhe zhjën këtë një parë. Avokate dhe njerë, kështë mendim personal që ne respektojmë, që kjoj që s'ka më votim 99.99% kone e partijës punës gjimi, dhe kishtë 99.99% një 100%, jo sot. Kundër privatizimit, kjoj thotë e tjera. Avokate, kjo regulohet, kushtia i vjetë privati. Jena një shoqëri kapitaliste, që i do të thuq, që i ku ka procese private, ka zhvillim. Nuk thaq unë që nuk jam kundër privatizimit. Gjini, ta marrë që i ka një të dëgjumë. Thash pra, edhe në sport, si ku do, ku futet elementi privat, ka zhvillim. Sepse është private, është interes personali privatit. Po të mërsh diqat, nësh është një pronë që i ka efekt publik, ku interesat të nuk nërthuren, si thush ambicioze për tjesë për para, sepse aty është puna marrë rrogë me punuam njëna tjetër, nëshë është një pronë ku ka interes privat, që i shtyhet maksimum, sepse është interesi personal. Nëshë janë lekt e mija personale, nëshë janë lekt që i manë për rrogë prej bashkisë me punu të vërë. E kemi në privatin përgatitën për situatë atyllë? Su! E kemi në privatin për situatë atyllë? Po të vilë në shemë. Me këta që qijet, takaj, koqëm. Me këtë në lutë, jatje, pasen bedhe ju dursi. Të gjithë, me këtë në lutë në bro. Përjashtoj vetëm atë të koqës. Për të tjerët kanë dështu të gjithë. Kështë me dini jo, Ardit? Dakor. Me dhej se Safegjizi ashtë rrasi konkret, sepse Safegjizi e mu e ekipin qysh kategori 2, dhe të zvori kampion në Super League. Jo, më falë Ardit, të themi. Kategori 3, kategori 2, kategori 4, superiore, kupa të Europës. Mëllë kajtë s'ka ku të shkoj. Kjo është mënoj maksimumi i futbolet shqiptarë, edhe këtë e bojnë sa vezici. Se ko edhe kërkes dhe gërëjit, ku ko për në është pjekë dhe gërëjit. Ekonomia, sepse unë lekë unë si zari për gjithë, unë i kërkoj dhe gërëjit. Avokat, Vlaznia e kishte partije punës, e kishte atëherë komitet ekzekutiv, jashtë zakonshme, e kishte bashkia, por e mori, të lutem, e mori e mori Valter Fusha, Gonçela, e tjera, dhe... Kampion, Kupa Europet, Kupë Shqipërijet... Ka kështë shëmbullin. Që nga momenti që ka marë bashkia, betëm të ura për këtë uri. Po shprejem, e s'po kuptojem, ose unë s'po di më shprej. Edhe njëherë, unë nuk jam kundër privatizimit. Por të marim nërë kas absolute, nuk duhet nërë. Jo, privatis vetë një zhjithi. Vlaznia pati vjetë 1.200.000 euro. Të lutëm unë, të jatë. Për balë kësaj, a duhet ba një analizë, tipik analizë. Shtjetre, ka thëgjini këtë, shtjetre. Këtu do dali, këtu do dali. Këtu do dali, këtu do dali. Këtu do dali. Pa, të kujë në ndo, mështë një. Që që? O, jo ma, apë të mi, që që të me hi? Apë të mi, që të mështë një kampion? Kështë një parënjërë. Janë të dyja paralelë. Inginjërë. Të dyja paralelë. Inginjërë plute. Pa, jam më Para të ku janë, po si djekë kuj pra, si djekë kuj. I djekë jetë kuj, i djekë ati që si djekë, i djekë naivitetit, ne jemi naiv, ne jemi naiv, ne jemi naiv. Në gjithë këtë. Adin Grudat falenderoj që ishte sot me ne, vazhdo telefonatat qdo ditë, s'pa që mendimin tonë, kiku do të gjithë, falenderoj që ishte me ne. Ardit falenderoj që ishte me ne. Agim Burgat, falenderoj, avokat, po para së të ndaje me ju edhe një redukte pikën bi i. Se ti ke qenë avokat që do thot privat. Kemi avokat shteti që janë vetëm formale pra ta që nuk ka leke tjera, por dhe një kriminel mbrojt nga një privat avokat. A që për te për tani për privatizim, dhe mendimin tënd, a i që dëgjon, leta kuptoj, leta zbërthej. Nuk është i domosdoshëm, privatizimi është një proces i domosdoshëm në aspektin sportiv. Nuk ka tjetër, është i domosdoshëm. Pra, vetëm kjo pik e qënë për para e cërinë e një shëqërije sportive. Falenderoj, avokat, që ishme ne, këtu erdhe minutat e fundit e emisionit tonë të sotën, do ndajemi nga tetori, dhe do vyjmë në nëntor, me një mentalitet që nuk vjen me një muaj, me një emision, por jam kundër gjitha tyre që thot ne kemi folur, ju çdo ditë dëgjoni
Dëgjoni për shembull se si këndohet çdo ditë për shembull Hoxha, se si këndohet për ai që është fe. Dhe aq më tepër që këtu në Shkodër është futbolli, është fe, po fe e privatit. Asnjëherë nuk mund të bëhet, se dhe feja nuk është kaq e përgjithshme, do kemi frikë vetëm Zotin. Ndërsa po që jemi bashki, gjithnjë është e dështuar. Tu kemi ardhur në fund të emisionit të sotëm, debati ishte i ligjshëm për secilin nga subjektet që përfaqësojnë kostumin e vet, kokën e vet, siç është Gimi, siç është Gimi Arditi apo avokati, dhe një përshëndetje nga skuadra teknike, pa të cilët nuk ka skuadër mediatike. Pikërisht Gjokvecaj, Marvin Maka, Denis Vukotana në studion qendrore. Artur dhe Mir Drabea, Roberto Gria, Juli Vuka, përjes në transmitim Erxhan Mustafa, grafika dhe montazh Gjiblerta Kajoshaj, specialisti IT-s në Star Plus, ku shikohemi në të gjithë botën, me të rast uroj ditëlindjen e një shkodrani që sot është në Amerikë, Ilci Ademi, që para ca kohësh ishte në rrëfim këtu në Star Plus. Drejtori Arti Odi, kryeredaktor Senat Nikshiqi, live ishim sot, ritransmetimi tonë në orën 13:10. Të mirën natë.